Situata teknike e Bitcoin betet negative. Çmimet pasi shënuan në rënje për sa i përket suporteve të rëndësishme grafike të regjistruara, fillimisht në 29.500 deri në 29.300 dollar dhe më pas në nivelin 28.200 deri në 28.000. Në fakt kanë posuar një rënje të madhe dhe kanë rënë në 21.000 dollar. Analiza sasiore nxjerr në pa një forcim të rrezikshëm të presionit të rënjes. MAC parabolik SAR dhe Vortex janë në fakt në një pozicion të qartë të shkurtër. Vetëm mbishitja e fortë në afat të shkurtër mund të parandaloj një kolaps të mëtejshëm dhe favorizoj një fazë anësore të konsolidimit. Gjë që do të kishte si objektiv të parë frenimin në pragun e rëndësishëm psikologjik prej 20.000 dolarësh, çdo rikuperim do të përballet me një rezistencë të parë në nivelin 24.000 deri në 24.300 dolar. Përpara se mund të filloj një ngjitje me një këmbgulje të caktuar, do të jetë e nevojshme një fazë përshtatshme e riakumulimit. Nga pikpamja grafike, në fakt vetëm kthimi mbi 31.500 dollar mund të shkaktojë një përmbysje të trendit rritës. Shifrat rekord të inflacionit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e ulën atë në 29.000 dollar të premten përpara se situata të merrte një kthesë tjetër për keq gjatë fundjavës dhe të hënës. Një ditë më parë Bitcoin humbi një pjesë tjetër të konsiderueshme të vlerës dhe u hodhën më pak se 21.000 dollar, duke rezultuar në mbi 1 miliard dollar likuidimet. Kapitali i tregut është ulur në 430 miliard dollar dhe dominimi i tij është zvogëluar me 2% brenda një dite.